Şöyle kocası var şimdi. Ta telefona ju kësha lutë të gjithë mundrirë, ja po qysh puni, ama me cimë rrushba. Në të akuzurve, Adleja Riti, Rasher Kasnici, Egzon Haliti dhe Adleja Vatusha, për shkak të vepës finale, kryre e vepës terroriste nga 136 paragrafi 1, lidhër me 135 paragrafi 1, lidhër me në paragrafi 97 të kodit penal të Republikës e Kosovës, lidhër me 133 të të njëtit kod. Në se onë të nësot në të shqetimit të vështarë të pranishëm janë, prokurori shtetit Abrahim Islami, të akuzuarit të Adleja Riti dhe mbrojtë i ti avokati Ramiz Krasniqi si pas atërësimi të akuzuarit Prashër Krasniqi dhe mbrojtë i ti Silina Mokjavë më bënë mbrojtë i të akuzuarit me në tërë në zirë përshka se ka qeni konstatuar me një shkesa të lëndës e është avokat dhe tani me gondot e dhe trevoni se mbrojtën do të apraqeti mendimin e mbrojtët të ri është e drejti ju ja ekskluzive i akuzuar e Gzan Halitit mbrojtës i ti avokatin Rosh Kastrati si pas autorizimit i akuzuar Adeja Batusha dhe mbrojtës i avokatja Florie Drevinja si pas autorizimit ndaj e më të tur kushtë ligjore që të vazhdojnë në stavant në të shqyrtimit dhe sfarë para se të vazhdohet me vepësime tjera procedurale, mbrojtësi i akuzuari Prashër Kasnici, ju deklaroni se tani e tutje mbrojtën do të paraqitni mendimin juridike të mbrojtësit avokatit Tom Gashi. I akuzuari Prashër Kasnici deklaron se tani e tutje mbrojtën do të prezentoj mendimin juridike të mbrojtësit të ti si pas autorizimit avokatit Tom Gashi. Rasi që dinë shqytimi të lëstarë është shty pasi që mbrojtja ka kërgoa preashtimin e prokurorit të qeshtjes dhe si që dinë para prakisht ju shpëndoni akbendimi prokurisë se apetit lidhër me përgjëzimin dhe tani dhe të vazhdojmë aty ku kemë mbi dhe këtojmë prokurorin e shtetit që ka lecaj dispozitivin prokurorin e prokurisë speciale të rrëmë të sëpësorë që ka lecaj dispozitivin e akakuzës. Para se deklaro kontroversja
Në këtë qështje fenomenale, tash avokati angazhuar si mbrojtës Tom Glashi, në tjetë rrugët, të kitë nuk ka mundësi dizhoni shtë të pasenda. Si? Pasi që, a i ka qenë një prej mbrojtës kërësorë për njërë dhe aty dhe të këtë. Për mbrojtës ka qenë mbrojtës kërësorë dhe ka marrë pjesë që nga pëllimi në është procedurën. A po së kusën të ndëshonë? Rydo shumë. Mi, urte të këtë konstatoj, jo, s'ka problem. Mendoj që nuk është të ngjesh që të përfaqësoj në kuptim të nenit 55 dhe 56 të kodit procedurës penale. Po, më i bëna të dhe në konstatim, se jë... Por një që, kur pa marë pasyshe, si me do të në vazhdoj, jo... Si kur të tishtë e prezent, taj gjithës këtë do të shqytu në vrite, me gjithate në mungesë të tina, në investojmë se nuk ka pëngesa i gjore që... Nësë s'ka pëngesa, nësë s'ka pëngesa. Dhe nuk dëshërojmë dhe nuk dhe të dojmë që t'ja sungojmë të akuzuarit, autorizimin, të mbrojtës, të cilën dhe të lutëm shumë, urnër e zohë dispozitime aftë akuzës për të cilën je i autorizuar. Prokuror. Prokuroria speciale e Republikës Kosovës në kuptim të nejë vishën e 14 paragrafi 1 të kodit procedurës penale ka drejtur akt akuz kundër Adeja Ritit, Prashër Krasniqit e Kshonha Ditit dhe Adeja Batush, sepse të pandehurit duke vepruar në grup dhe me rolje të ndara që nga mesi i muajt korekt të vitit 2016 kam përgatitur dhe planifikuar veprimet përgatitore në drejtim të kryrës së veprës penale të sulmit mbi objektin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në atë mënyrë që të pandehurit përmes shpalljes në merdhje kanë vënë kontakt me Heset Ramadanin, i cili kishte shpallur shitjen e motocikletës të tipit Yamaha 125cc me numër të shasis 4GX009147. Ashtu që, më datër 7.7.2016, rrëzorës 8.3.3 në ndërpëj, të pandemit, Adveja Riki, Zonha Riki dhe Asret Dehari, tani ndjerë, e kanë kontraktuar vjetën në motocikletës dhe atë përqmimin për 500 euro. Me atë rast, nuk kanë lidur kontrakt për shqit vete, e po ashtu nga shqitësi nuk kanë kërkuar dokumentacionin për të njetin. Po ashtu, të pandemit, që nga data 29.7.2016, kanë krijuar llogarinë rruga Vasi 12 a gmail.com me pastaj të njëjtin, duke pasur për qëllim që organet e Republikës së Kosovës, kuvendi të detyrohet të mos ratifikojë marrëveshjen me demarkacionin dhe më të rast të shkaktojë friksim serioz të popullsisë dhe shkaktimin e ndjenjes së pasigurisë së qytetarëve të Republikës së Kosovës më datë 4/8/2016 rreth orës 23:05 nga parkingu i cili gjendet për balë ndërtesës e Kuvendit të Kosovës, përkacisht në rrugën Zenem Saliku, në afërsi të ish objektit të gjykatës komunale, me raket hedhës dore, RPG, ka kryer sulmin ndaj objektit të Kuvendit të Republikës të Kosovës, me të si në rast, preda e ka gubitur mullin në mes të salave nr. 301 dhe 402 të katit të katër, nga i cili sulm, për fatë mirë, nuk ishte pasoja në njerës, por vetëm dëme materialet të shaktuar nga burët e ndërtesës nga ana e rrugës Agim Ramadani. Disa dritare sire, disa vetura dritare të cilat ishin të parkuar në parkingun e ndërtesës. Pastaj, nga vendi i ngjarjes, me motociklet kanë ikur në drejtim të rrugës një tetorit në Peshti, ku më pas në qëllim të zhdukjes së gjurmëve, motocikletën e kanë djegur ku në afërsi të djegjes vendit të djegjes, është gjetur edhe një shishe molotovi për policia asa minutave saksisht në datë në ora 23:27 minuta, arrin që të njëjtin të gjenë pjesërisht të padjegur, ndërsa të nesërmën më datën 5/8/2016 e pandegur Adeja, rrethorës 10:12, do të mesorës 10:12, nga një shitës ambulant i cili shiste për balë hotelit Sizlia, Vjemën, ble një telefon të markës Samsung për qmimin për 15 euro, ku më pastaj së bashku me të pandehurit Vrashër nga llogaria e larshenuar dërgojnë në ora 13:39 një email në mediat e ndryshme me përmbajtjen me banorët e rrugovës
këmë ditë në derë gjakë kur do herë që është lypë me imbrojt toka tona. Rrugova nuk ka pjeshtë me dhamë malit e zi. Sulme që e kemë ba, kuvernit është vesë paralemrit për qeverin që mos mi shikë tokat e Kosovës. Rrugova se e ka mbrojt gjithë herë me pushkë, pra do të mbrojt tokën e vetë. I bëjmë lutje qeverisë, i bëjmë lutje qeverisë, mos me kalur demarkacionin, se për ndryshe kam e nga detyru me basur me dhe më të mdha, me shka kam marë përgjithsin për sundin e kryer të cilin e majt media të kam publikuar 8.11 ora 14.05. Me këtë të pandehurit në bashkërydje, kam kryrë të të madhe kryrëja dhe për terroriste nga një 136 paragrafi 1, lidhën me një 135 paragrafi 1, lidhën me një 9 paragrafi 27, të kodit penal të Republikës Kosovës, lidhën me nene 21 të kodit penal të Republikës Kosovës. Pandetu. Ja përdojë Andrej Arifi. Vritën kompjuta. Ja e kuptuve që ka dhe të prokurori. Ja ta në fajsim për vetën penalit për të cilin jo akuzosh. Ja përdojë Andrej Arifi dhe kërën se e ka kuptu për mbajtën e akta akuzës, nuk e pranon fajsim për vetën penale për të cilin akuzohet, falënderit të këtë. Ja akuzohet Prashër Kastiqi. E pranon fajsim, e ke kuptu për mbajtjen e autobusës, nuk do të thosh ashtu, po nuk kanë... Sot na nuk kemi të gjyku fare për sulmin që ka ndodhur në Kogan. Putem, e pranon fajsim apo jo? Apo dhe ta shpjegoj. Jo, s'ka nevojë. Besoj që keni avokat shumë përgatitur që ju ka dekuzuar se situatë përgjithësisht në këtë rast. Vetëm po, jo, avokat. Nëse vazhdon vlasni fakt. Ma të dhe nuk e pranë kryetarit të ulu. Të drejtën në fund. Kryetarit të gjykus. Kështu që kërkon edhe një herë që shumë të përgjigjet me po ose jo. Jo, jo. Dhe gjithashtu zonë që nëse vazhdon me këtë mënyrë kryetarit të trupit gjykus do ta trajtoj si mos pranim të fajsisë. Jo, më rëvonë nuk turën. Unë nuk muj me përcjellje. Jo. Çështë po dëm në fund. Unë të kalzoj në mënyrën ta me a pranoj ajo. Jo, ti në mënyrën tonë shkon tjetër punë e pregon, ty ki për detyr, e thonë po ose jo. Kom drejt më të kalzoj që me nëjën për këtë rast. Kryetari trupit gjykuës i adërhiq vretjen për herë të fundit, dhe e udhëzon vazhdimi i sjelljeve të tilla, do të keqë pasoja për jashtimin nga seansa shqytimit fillestar. Dhe shqytimi vazhdojnë dhe patër. Kone për jashtë? Juve. Edhe? Qa mund me bo ma shumë se më vazhdojnë më të tjetë? Mirë dhe, të kryetari. Qa mund me bo ma shumë? Me qenë se u përgjigjoni me vazhduar në provat, më ndu me ju vazhduar se keni vazhduar se 6 muaj. Me qenë se nuk e keni provuar. Sa u gatë, nuk dalla fjalën ulë. Po po, vetë po duhet që ja kuzuri Prasha Gazliçi fort. Na sot nuk kemi të gjyku. Ja kuzuri Prasha Gazliçi nuk të gabohet dita me fajsin. Dhe kryetari i trupit gjykuar. Pa fajsia jo për të rastë shumë e qartë. Do ta trajtoj si rrezika. Mos pranim. E kam thonë alibi tona. Ato trajtohen më vonë. Prokurori me kontradiktat e tij. Ato çështje trajtohen më vonë. A di pse jemi në fajtor? Ato jemi fajtor për shkak se ne vetë ku kriminalët janë në pushtet. E jo në burg. Kryetari i trupit gjykuar. Urdhëron policinë që mban rendin që ta largojnë nga seansa të akuzuarin Prashën Kastiqi. Largoni me njën nga sallë. Normalisht largoni nga sallë. Dhe se çfarë sot drejtë të fort, ju bëra ju vendimin e juaj. Kryetari i trupit gjykuar urdhëron policinë e Kosovës që të largohet më njëherë si akuzuarin Prashën Kastiqi. Arriti mund deklaron që ai ka drejtë të fort. Nuk ka rëndë të qamënojnë dhe për këtë rast. Po jo. Nërpo që jeni të namaj që 6 muj me provat më ndume. Nërpo që kam 10 njerës për në kërës. Nërpo që jale më kjollë. Gjumë ka parat. Kytë për kitë për sekund. Nërpo që për nusë të qitë. Veç një sekund. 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 Fond deklarohet që ai ka kuptuar akuzën e dhajtë. Ne ka më vajsi. Po për kryshe lejon. Ja ju me do. Jo që ne jemi në gjendje ligji. Jo, unë dhe mia ju vazhdim se ka dhënë fond deklarohet që ka kuptuar edhe ai ka vajsi. Dashka edhe pranon, dashka edhe kushtoj. Po të zgjidhim ta zgjidhim në dy fjalë apo ti. Jo, jo, mi nuk tani nuk jemi tu me kikon. Kaç edhe në fund deklarohet po e pranoj vajsi, nuk e pranoj edhe kupton akuzën apo nuk ka. E nuk e kupton edhe drejt. Sa minuta e? S'ka nevojë mi avon disa minuta, vetëm po e pranoj pajisjen si jo. Po kishte të shkam me pranoj mos u përgjigj. Besoj që ke qenë ik me kohë angazhuar. Po jo unë shumë okay, apo se jam në minutë. Do duhet që ta udhëzoj. Unë kam një fjalë kom. Jam një fjalë, po se do të bëj. Ne po. Okej, rregulli jam falënderesh. Sot na pra nuk kemi të uqyku për sulmin e ndodhën ku vendin e Kosovës, për shkak se pa pajisja jo për të drasë për shumë e qartë.
E ka pa të rëndësi, ka të një minutë, lutem. Një minutë, sa? Këto fjallë... Vesh më të dërprej për një minutë. Këto fjallë duhet... Duhet të rëndësi... Prej të tërësë një aja... Në proces verbal. Da filografon, në proces verbal, kështu që përmus me vëpun... Përgjishën lidhër me... Përgjishën lidhër me... Pafajsin e ti... E ka të përgatitër në formë të shkruar... Të të në njadështëm një kopje fizike kryetarit të zubi gjikus... Pretendimin e ti. Edhe o ka të pashme, mu deklaruji para prasisht, e ka një minut që të deklaruar. Jo, bashkje për një shko, jo ma te përse disa minuta. Sot prona nuk kemi të uqipu fare për sulmi që ka dollë për vendin e Kosovës, për shak se pafajësia jo në këtë rast është e qarë. E ka thonë forenzika, e ka thonë alibit tonë, e ka thonë vetë këj prokurorët për mes këndërthënjeve ti. Edhe në qdo dokument të qësoj dosje që ka përgati, është e qartë dhe të shmohet pafajësia jo. E me gjitha të na jemi fajtorë. Jemi fajtorë për shkak se në një vend ku kriminelet jenë pushtete, jo në burg, kur çdo që i kundërshton ata, kur çdo që angazhohet kundërshtim tyne, është a priori fajtorë. Në një vend ku me shi territor, ku me shkatru ekonominë, nuk është faj, normalisht që fajtor jenë ata që të angazhohet për një shtet zhvillum, për një shtet pandarje etnike. Në një shtet ku vlera jenë hajnia, krimi, tradhia, fajtor je veç pëse je student i shkëllqyshëm, edhe pëse je qytetar aktiv i Republikës. Bile për këtë faj edhe mund me vdekë të burkë. Për këtë faj kam vdekë një është burkë. Na dhe t'jemi fajtor për aqë kohë, sa për balë kemi një prokuror si për kërë, i cili, për cilin drejtësia nuk eksiston. Misioni i cilit është me mbrojt pushtetin për kundështarëve të këtitit. Ama na nuk brengosemi as pak nëse jo dhe të mërënë. As pak, keq. Për shkak se me u dënu prej kriminelve, nuk kupton që jepë jam zonë rrugën. Kjo është nderë për njëre. Për shkak se historia ka të regu që lëvizjet progresive gjithmonë njën dënu para se me fitu. Edhe historia ka të regu po ashtu që pushtetet autoritare gjithmonë kanë dënu njërës pa fajshëm para se me përfundu vetë prapa grilla. E që këtë tjetë fatë ju, zëtë. Ju kini me përfundu prapa grilla për këtë mëndërë që e këtë. Dhe në këtë Normalisht një që e ka kuptua këta kuzën edhe nuk e pranë në fejtësit, që ka qëtë nuk ka nevojit. Dhe e u zërën klientin e juaj që klienti juaj nuk është shpallë fajtuar, që e ka konstatuar një këtënje, fajtuar shpallët vetëm nga qëtëata, nga pas një shpallët dhe nga tjetër. Ja, të zëmëri e zëmë haliti. E ke kuptua për mbojtën e këta kuzës dhe... E ke kuptua për mbojtën e këta kuzës dhe nuk fajtona me akuzën. Që asë prokurori nuk e përbësën në takë akuzës. Këllëm shumë. Përqishë për veti, falënderit shumë, i akuzuari e këzën Haliti, e ka kuku për ndojtën e akta akuzës, nuk ka nëvojtë në salin qëtes, dhe nuk e pranën shpajsi për vej për penale për këtë në akuzuarët. E akuzuara Adeja Batusha. U e kuptoj, akta akuzën nuk e pranën. E ka kuptu gjithashtu për ndojtën e akta akuzës, dhe nuk ka nëvojtë në salin nuk e pranën fajsin dhe i këndënale si pas saj akrapuze. Me qenë se pranën e nga të akuzuarit nuk e kam pranën fajsin, dhe varit u bëgjëkur, si pëtonë bëjtët e dhe akuzuarit, që nga nga akatit këtë gjohë, të paracin se një formë të shkruar kërkesën për hudin e akrapuzës dhe kundërshtimin e provave. Para se të vendosët lidhër me seancën e taktimin e shqirtimit të dytë, në këtë qështje penale, mbrojtësi i të akuzuarit prashtë të kresnisë, ja avokatit Tom Kashi, kërkon fjallin nga kretarit klubi gjithës, dhe i njëti dhe kërën. I dëruar e shë kretarit klubi gjithës, në bandë të diskutimës të nëjnit 245, alinea 3, unë kërkoj nga ju që të ndërprinin të masën e arrisën shëtjak, të cilën e keni vazhdu e në rojtë që i tja akuzuarit, a mujtë direkta të përmësim? I kërë i propozëm kretarit e trupi që burs, që edhe pse në 24 shkurt të këti viti e keni vazhduar masën e arrisën shëtjak, edhe pse të njëjtën masë nga njëti kretari trupi gjikus është vazhduar me datë 24 shkort të këti mujë edhe pse unë kam paracitur ankes kundër këti vendimi
edhe pse un kam paraqitur ankesën anketës me siguri që do duhet jetë në qofën apelit kundërtimin imi në bazë të dispozitës së tij që e përmendëm un kam drejt që të propozoj dhe konformisht me 45 paragrafin 3 të kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës propozoj që edhe njëri propozoj kryetarit të Rrugës Gurs që ju ta ndërprerni masën e arrestit shtëpiak për shkak se është krejtësisht i panevojshëm që ta ndërprerni masën e shtëpiak ta ndërprerni për të gjithë duke marrë rrezikun e shtëpiak rrafshën ka skinçin atë dhe atë ndrojësi vlerëson se kjo masë do duhet të ndërprerni për të gjithë të akuzuarit për faktin se nuk ekziston asnjë arsye ligjore. Nuk ekziston tani asnjë arsye ligjore. Ky vendim i juaj për vazhdimin e masës së arrestit shtëpiak posaçërisht sa i përket arsyetimit në pasusin e tretë të fasës së dytë. Ky vendim nuk ekziston asnjë arsye ligjore për vazhdimin e masës së arrestit shtëpiak. E sidomos nuk qëndron arsyetimi, qëndron arsyetimi, po arsyetimi duket që ka krijuar konotacion politik. Arsyetimi dhe në faqen e dy të vendimit për vazhdimin e arrestit shtëpiak dikte të repërdejt, lutë. Dhe arsyetimi ka konotacione politike për shkak se është përmend që qëllimi i kënë se Adea Rifit, Prashën Kasnicit, Egzën Halilit dhe Adea Batusha të akuzuarve si aktivist televizis vetëndosin aktivist televizis vetëndosin që të ndërmarin veprime të caktuara për pengimin e ratifikimit të marrëveshjes së diplomatisë. Që të ndërmarin veprime të caktuara për pengimin e ratifikimit të marrëveshjes së demarkacionit. Të demarkacionit. U besoj se në salën e gjykimit të gjithë jemi të rritur, mbi moshën 18 vjeçare dhe e dim që asnjëri prej të dyshuarve që të gjithë janë aktivistë televizjes vetëvendosje nuk janë deputet kuvendit Republikës Kosovë. Unë besoj po ashtu që asnjëri prej tyre nuk ka pas për qëllim, sepse as i provë nuk në tërbëshme atë. A dhe shme do të një ti kushtat është preservat? Ok, falë se për që po një shpejt mundë dhe një përnesjush. Se cili prej të dyshendve, se cili prej të akuzuarve këto, 4 prej aktivistëve televizijës vetë vendosje, po 4 jenë akuzuar. Po. Janë aktivistë televizijës vetë vendosje, po nuk janë deputet të përvendit të Republikës. Dhe nuk janë të këtët të ratifikimin apo jo të marveshjes për demarkacionin e kufirit me malin e zi dhe ratifikimin apo jo të marveshjes për demarkacionin për kufirit me malin e zi kanë mund të bëjnë, por shumë mirë që nuk e kanë bërë janë vetëmi të autorizuar bërë dispozitave të kanë mund të kanë bëjnë, por nuk e kanë bërë shumë mirë që nuk e kanë bërë janë deputete kuvendit Kosovës dhe në bazë të dispozitës ligjore që është e parafon edhe në duket menelim 75 kushtetutës Kosovës, por nuk jam i sigur, deputet e Kosovës kanë obligim që deputet në bazë të dispozitave kushtetuese, deputetet kanë obligim që të veprojnë në interes të shtetit Kosovës, që të veprojnë në interes të shtetit Kosovës. Ai interes ka qenë shumë amador që më stratifikohet marveshja për demarkacionin e kufirit me malin e zi, ndërsa kontributi 4 aktivistët të divizjes vendosje dhe kontributi i 4 tani të akuzuarve nga divizja vendosje është i vogël, mos e thonë që është zero. Në raport me akuzën është zero. Për të mos thënë zero, e si të mos në raport me akuzën, pandela. Këta ta marë parasysh, veprimet që pretendojnë prokurorit se kënë se i kanë kry, nuk mund me ndalu pavarësisht nga pretendimet e prokurorisë doj për veprimet për të cilat tani të akuzuarit ngarkohen ta nuk mundën me ndiku tek deputetët e Republikës Kosovës nuk mund të ndikoj që deputetët të ratifikojnë apo të mos ratifikojnë një marrëveshje këtë rast të Republikës së Kosovës të ratifikojnë apo jo marrëveshjen e demarkacionit se rasti është krejtësisht politik vërtetohet së paku në dy dokumente të cilat unë besoj që është shumë qarë për një buktu. Dokumenti i parë është akuza e prokurorit, e cila në thepin e saj, e cila në dispozitën e saj, përmban vetëm arsye politike, dhe njeresht që kjo pjesërisht të shfaqur edhe në vendimin e juaj në faqen e dytë në paragrafin 3, kur thuja se janë përshkru një pjesë e dispozitivit të akuzës së prokurorit, gjë që e bën këtë situatë jo normale për shkak të
konotacionit politik që ka mund dhe vazhdimi i masës arrestit shtëpia, besoj që na dërgën vetëm në një përfundim që këta mahen në arrest shtëpia prej ditës pasha, po flas posaçërisht për vendimin juaj për arsye politike, jo për arsye të parapara me dispozita të kodit procedurës penale. Ne, unë nuk du me marrë shembuj, për shkak se këtu pas dje edhe një person... Lutem shumë për ndjede arsyetimin në baza ligjore, besoj që ju lejova edhe te përse që të duhet. Vetëm rregull kur dalim unë në dhe prej edhe me respektoj pa përpër. Edhe për ju dhe gjej me shumë durim e me shumë tolerancë, edhe këtu është ju përme drejton një politike. Dhe kemi pas këtë rast konkret. Unë nuk du me marrë shrembuj edhe të akuzave dje që janë ngritë, që ka pas... Nëse s'ke t'i shka... Jo, vetë që edhe një minut dhe... Ne kemi pas në rastin konkret të dyshuar të tjirë, njerën prit të cilve ka mbrojt unë, ka qenë Zoti Petrit Adebi, i cili nuk ka qenë faktikisht asmi herë në parabërgjim, për këtë rast, ka qenë në masë në arrestit shtëpjak, dhe kohën e fundit e shëndru masa në lejmërim në stacion profesor. Që të thëmë, aj, asë nuk ka qenë ma shumë i rezikshëm se këta, që janë sëpë të akuzu, e asë ma pak i rezikshëm se këta që janë sëpë të akuzu. Kështu që, unë propozoj që t'hiqen të gjitha masat, e kemi konstatuar të një? Nëse, mirë po, nëse ju e konsiderani, unë besoj që ka arsye ligjore që të dëprehet masa arrestit shtëpiak, mundë në lirësht me zavendësu me masa ma të leta, qëfare ju e konsiderani përshtachme, edhe për arsye që në tarnë dhe stikë papta që të rast është politik për të lyshe. Beshari të trupi gjukur që në rast eventual të masa të vimi të propozimit për ndërprejve në masa së arrestit shtëpiak për të gjithë të akuzuarit, të njëtë. Të njëjtën. Ta zavendësoni me cilën dë masë që është e parapame në... Zavendësoni me cilën dë masë që është e alternative të kodit procedurës penale, dispozitën së alternative. Unë po ju premtoj që se cili prej aktivistëve të lëvizjes vetë vendosin që nuk të quë të akuzuar, se cili të respektoj. Aktivistët e lëvizjes vetë vendosja, tani të akuzurit do të respektojnë në njëjtën. Nëse të gjithë kanë respektu dheri me ditën e sotme, që e përfshi dhe Petrit Adeli, që ka qenë në masa më të lehta edhe të tjetë në spikërmen në emër dhe me mbi emër, duke pasoj që nuk pas një rasyme që deri me tani Adeja Batusha është më e rrezikshme se ti kush tjetër, të gjitha masa e caktuara nga gjithë. Apo Rashul Kasnuqi, apo Ekzon Haliti mund tjetë më e rrezikshme se ti kush tjetër që ka qenë në masa shumë më të punë. Që që ligji nëse temi që duhet të vlenë... Që mos të privojnë me avokatet tjere. Edhe një minutë, nëse ligji vlenë për gjithë, dhe nëse gjithë po pajtomi onë, jo, dhe prokurori Spahu dhe të gjithë antarë të levizjes dhe vendosje, që kjo landë është qështë i krejtësisht politike, unë besoj që pas 12 qëshore vitit 1999, asë kush nuk dhe du i qëndron të asë para përgjem, asë në nërrejtë shtëpijak, asë në një mas tjetër për arsye politike. Nëse që kjo nuk është rast politik, atërë definitivisht mund duhet ma marrë licencën. Ti kish desha të kërkojë të mendimin nëse keni diçka të veçantë. Po, jashtë atë asoj. Që nuk e tham Gojci, edhe pse unë konstatova për një tri në emër të gjithë mbrojtësve të tij, me qenë se shkon në favor të juaj. Kjo ishte çelimi. Po, ndërruar si po, ndërruar si prokuror. Mbrojtësi i të akuzuarit Andrea Arifi, avokati do të jemi shkurt, Ramiz Krasniqi. Unë e përkrah propozimin e kolegut të mbashkë. E përkrah propozimin e kolegut avokatit të mbashkë për ndërprerje në masës sigurisë. Për ndërprerje në masës sigurisë. Unë besoj se... Dhe të shtoj edhe këtë se... Unë besoj se gjybota arresti shtëpjek nuk do të shëndroj në instrumentet e njimit. Arresti shtëpjek nuk do të shëndroj në instrumentet e njimit. Dhe fikohet për një qështje se atë vendimi juaj, ndërruar i gjithëtor, më duket se pingon shumë për ju shkus. Dhe në kohën kër atë vendimi i kryetarit i trupit gjikus, ti më duket se pingon shumë për ju dikus, prej ju dikus, sidomos me fjalit kur thuan se... Sidomos me fjalit kur thuan se... Po këti se të njëtit kanë manifestuar vendës shmëri për kryerin e kësoj vetë penale, për të cilë në akuzohet. Për të cilë në akuzohet. Dhe kërën se, faktin se, të njëtit kanë manifestuar vendësëshmëri për të kryer. Vendësëshmëri për të kryer, mund gërë fjallat e shohën? Për të cilën po, për të cilën akuzohet. Për të cilën akuzohet. Kujtoj se, është periodikim
Dhe gati që si pas mendimit tim, gjykata e ka tani të qartë se të njëjtit janë krys të kësaj vepre. Dhe mendoj se tani gjykata gati e ka të qartë se duke ju njohur personalisht akuzuari besoj se kjo nuk do të ndodhë. Kjo akuzuari veç janë krys të kësaj vepre. Do t'i vlerësoni provat të cilat na shkojnë në favor. Falënderit për këtë fjalë. Po. Dhe këtë në fund gjyqësor jemi institucion të asistencën personale në vetë asgjë. Unë propozoj që të mbrojturit tim të shqiptohet të mas mërësut, për arsye se jetë është student i dy fakultetet, për student i rregull, ma dje është një nga studentet... Po, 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 se i mbrojturit tim është student në dy fakultetet, Universitetit të Prishtinës. Ma dje është një nga studentet më të mirë që i ka universiteti ynë. Dhe atër një nga studentet më të mirë që universitetit tonë. Dhe kujtoj që kjo ju mjafton që të njëtit masën e arresë shëpja, ja zavëndësoni me ndoni masë më të mund. Falënderit. Dhe, konsiderit që këto janë prafama të mjaftueshme që masa e së shtëpi ja të zamëtruat në ndërni masë tjetër alternative dhe të bërë. Falënderit. Avokati e mërësh, pastrati? Mbrojtë të akuzurit e zëngaritë, avokati e mërësh pastrati, që ka shto e mbështet propozimet e kolegë? Tuk e mbështet e propozimet e kolegë gashë dhe të qniqë. Propozimet e kolegë në tërsi. Deklaraj si në vjetë. Nëse mund t'i këtë gjyqësor, besoj që të ta përdojnë me lëpër eshte e mërgjësi, ju ma shumë. Rirë kohës. Konsideraj që vendimi për vardimin e arrezi shtetjak nuk ka pas bazë ligjore në rrasën të kërë. Se vendimi për vardimin e arrezi shtetjak nuk ka pas bazë ligjore? Për këto arsyre. Deri me tani? Për këto arsyre. I mërojt dhe ka manifestuar në respektimin e dispozitë e ligjore të ti arrezi shtetjak. Ka manifestuar? Ka manifestuar aspektin pozitiv bi respektimin e arrestit shtëpiar. Sepse bi respektimin e arrestit shtëpiar, të gjitha rrethonat që keni cek në akvendim për vazhdimin e arrestit shtëpiar, konsiderohet se kanë përshkruar. E për më tepër, duke pasur parasysh natyrën e arrestit shtëpiar, dhe në beshmëri të mundshme që e kemë të arrestuar. Sa i përket përsëritës së veprës dhe ikjes nga procedura, konsideroj se kanë pushuar të gjitha i dërgojt të taj të qëpës. Për taj... Gjitha këtore në? Tik. Gjitha këtore në? Një fakt tjetër që nuk e kom prit absolutit nga gjithata, dhe në vendimin e gjykatës për vazhdimin arrestit shtëpiar, besëm një muaj si mbres nuk ka vendosur tema se... A do vi në statu këtë e thamë? Po, po, në të diktu, nëse vuj... Je keq ju, ju pas pashtetua shtepë dhe në shtetë shëndetur, në shumë. Një pa kjetër që nuk e kanë që kanë prit, që nuk e kanë prit nga gjykata. Prit. Nga gjykata. Një në vendimin për vazhdimin e arrestit shtëpiar, centrale dhe fakti se në mua si mbrojtës, nuk ka brengos, se nuk janë konstatu këtë të kanë. Mirë, unë me ndovaj që gjashtë dhe tuën nga përsjetë. Mua si mbrojtës, nuk ka brengos, fakti se... që në vendimin për vazhdimin e arrestit shtëpiar ka vlerësime politike, se në vendimin për vazhdimin e arrestit shtëpiar, arrestit shtëpiar ka vlerësime politike, në fjallinë që flitet mbi pendimin e motivit të demarkacionit në vjetë mjë të Në fjallin, u flitet për? Për pendimit eventual të votimit eventual të votimit të demarkacionit të vijes me malin e zin, vijes me dalë malin e zin, të vijes kopitare me malin e zin, kam konstatuar vetëm të hapë thojtë të peshë që linë e parë në përnëzojnë për rejër kohës. Kanë konstatuar, hapë thojtë të kritika lejë, që vazhdojnë ma përpara. Si pas mbrojtës, venja si rëthonë, e demarkacionit të vijes kufitare. Edhe njerë. Si pas mbrojtës. Si pas mbrojtës, të mendimi ju. Po, si pas mbrojtës. Je për njëmë dojza, fjarit. Po, si pas mbrojtës. Si pas mbrojtës, hapë dojza. E keni shkrumë në adhëna në kjesë, dhe të vërësën në shkolla 2, po edhe tani e kina punësin ju me vërësin në dojtë të punë, si fja në kjesës. Mendoj, si pas mbrojtës e venja si rëthon e demarkacionit të vijes kufitare. Venja si rëthon, po, jo fjalit e vijet tua, mjen.
Unë veç tash qytet i Liga dhe të kenë, as kim vetes. E kenë nën kes. Ose vetë këta ka ishte. Vënja si rrethon. Vënja si rrethon. E çështës së demarkacionit, e çështës kufitore, demarkacionit të rrisë kufitore, si arsitim për vazhdimin e arrestit shtëpiak, si arsitim për vazhdimin e arrestit shtëpiak, jo vetëm që është kundër ligjore, sepse kjerë të thonë asë kundë nuk përmendit të dritë dhe ligjore. Jo të që është kundë ligjore, sepse kjerë të thonë asë kundë nuk përmendit që është kundë ligjore. Që asë kundë nuk përmendit si mos ligjore për vazhdim e arrestit shtëpiak, në ligjë. Të thonë asë kundë nuk përmendit si mos ligjore për vazhdim e arrestit shtëpiak. Por, Bert, por, është elementë e vërtit me motiv politik. Por, është me të vërtit me motiv politik. Rejse. Sepse nëse nisim nga kjo logji, rejse, atëherë po duhet që të gjithë ata deputet dhe qytetar, atëherë po duhet që të gjithë ata deputet dhe qytetar, që aktualisht nuk pajtohen me demarkacionin, që aktualisht nuk pajtohen me demarkacionin, që të i fusin në borg apo arresht të pjatë. Që të i fusin në borg apo në arresht të pjatë. Që i ma sigurisa, në burg apo arrest shtëpiak. Si mos sigurisë. Për e se, në mënyrë që dhe votohet tani demarkacioni në kohën dhe Kosovës pa përgjët. Në mënyrë që tu? Në mënyrë që dhe votohet tani demarkacioni në kohën dhe Kosovës pa përgjët. Tani demarkacioni në kohën dhe Kosovës pa përgjët. Barë në gjithopi. Që ndurë të përgjët të më gjithës. Një arsye tjetër. Që në vështyre arsye. Ndoj që vlerësën se ekziston edhe një arsye tjetër. Nga aja që është respektuar dhe me tani nga imbrojtërin dhe të tjerë. Nga aja që është respektuar dhe me tani nga imbrojtërin. Arsyeja ma kryesore që ndranë edhe në faktin se është i moshës së re dhe është student. Arsyeja me kryesore është se i njëjti është i moshës së re dhe është student. Dhe është momenti që t'i kërëjmë pushte që dhe kë t'a shërë jetë dhe vetë të realistë në kuptimin e vazhdimit të studimit. Dhe është momenti që të njëti të sigurohen pushte që t'a shërë jetën e realistë për vazhdimin e studimeve. Jetën e realistë për vazhdimin e studimeve. Sepse me ndaj se nuk dhe t'a pengon edhe përzdukë në barbajtën e rjetës të prezultat e shë. Nuk dhe t'a pengon barbajtën e rjetës se saj procedurë penale. Pa ndirë. Ndroqëja e të akuzumër e sateja, Vatusha u po t'ja përje dhe vinje. Falinderi të dhe që përna e një mundësit më deklaru arsane në nevojit të neve. Fillimisht e mbështet deklaratën e të mbrojtërës ti me Adea Vatusha për mos pranimin e pajësis. Fillimisht e mbështet e deklaratën e të mbrojtërës ti me për mos pranimin e pajësis. Gjithashtu i bashkangjitem fjallëve të kolegëve para prak. Kurse sot në lejtimin e atakuzit në vëllë në prokurorit, me qenë se prokurori ka propozu edhe tisa probat të cilat ka thonë se... Dhe sot pas lejtimin të atakuzit nga ona prokurorit të përse prokurorit special? Nuk nga të regoj prokurorit se... Qka i shtonë kësaj atakuzit apo se a ka nëritu rezultatet? Nuk shtoj diçka në akuzën e cila është dërzuar që me parë. E ekzaminimi të fotografive të cilat prokurori ka pretenduar se i ka dërguar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pasi që në bas të këtyre arritjeve dhe të këtyre rezultateve do të vërtetoje dhe në mjetë... Në nuk dhanë nga një provë lidhën e fotografitë të buara në Amerikë. Se tani të mbrojtërit tonë nuk janë të implikuar në kryerën e kësaj vepre penale. Dhe se tani të mbrojtërit tonë nuk janë të implikuar në kryerën e kësaj vepre penale si pas saj atë akuze. Duke ditur se propozimi i provave nga ana e prokurorisë për bënë një nga elementet e detyrueshme të atë akuzës. Duke e ditur se propozimi i provave propozimi bane e prokurorit për bërën njërin nga elementet propozimi i provave nga ona e detyrueshme të akt akuzës për bërën njërin nga elementet e detyrueshme të akt akuzës dhe me qenë se
ende nuk e kemi ne si avokatë mbrojtës që nga ngritja të akuzës se tutje. Ka me qenë se ne si mbrojtës që të akuzurme ende nuk e kemi? Një përgjigje ose një rezultat nga këto ekzaminime. Një rezultat apo një përgjigje nga këto ekzaminime. Konsideroj se akuza është e paqëndrueshme. Akuza është e paqëndrueshme. Dhe se mbajtja në masat e sigurisë të aktivistëve të Jovicës të mbrojtjes, respektivisht të mbrojtjes të tanë. Sigurisë. Mbrojtja në masat e sigurisë e të akuzuarve është jo e ligjshme. Është jo e ligjshme. Sepse çdo dyshim i arsyeshëm e i provuar mirë. Sepse çdo dyshim i arsyeshëm dhe i provuar mirë. Lidhur me inkriminimin e tyre në kryerjen e kësaj vepre penale. Lidhur me inkriminimin e tyre në kryerjen e kësaj vepre penale. Në mungesë të plotët provave do të duhet të shkonte në pavorin. Në mungesë të plotë provave duhet të shkonte në pavorin e të dyshuarve. Diçka kam për të shtuar nëse më lejoni, ju falenderoj shumë. Më bëj proces verbal. Ju deri më tani jeni bindur për respektimin e masës arrestit. Gjithashtu dëshëm të shtoj se edhe ju sekretari të gjykatës jeni bindur se strikt masa arrestit është fjalë është respektuar. Është respektuar strikt, sidomos te mbrojtura Adea Matusha. Sidomos edhe te mbrojtura. Për të cilën disa herë kam kërkuar leje nga ana e gjykatës. Adea Matusha. Për të cilën disa herë kam kërkuar leje veçanë. E cila më është aprovuar. Dhe e njëjta më është aprovuar. E të cilën unë gjithmonë e kam arsyetuar te ju. E të cilën kërkes gjithmonë e kam arsyetuar. Gjithmonë në vërtet me provat relevante, të cilat e kam vërtetuar faktin se ajo kishte nevojë për të dalë nga shtëpia për kryerjen e provimeve. Për faktin se e akuzuara vërtet kishte nevojë për të dalë nga vendbanimi, për të larguar nga vendbanimi. Kurse arsyeja nga ana e prokurorisë dhe pashtu dhe nga ana e gjykatës se demarkacioni është ende në proces. Arsyeja nga ana e prokurorisë dhe pashtu dhe nga ana e gjykatës se nuk përbën arsye për këto faktë. Nuk përbën arsye për këto rrethana. Sepse demarkacioni për këto rrethana edhe ashtu kështu nuk po mundet që të sepse demarkacioni në kuvend për shkak se vetë deputetët e kuvendit të Kosovës nuk po mund të vijë në rend të ditës në kuvend. Nuk duan ta ratifikojnë një marrëveshje që është e dëmshme për Kosovën. Vetë deputetët e Kosovës. Dhe kjo dihet botërisht edhe nga deklarata. Lutem shumë duhet. Jo, apelit edhe me diçka. Lutem kushtar leja. Po konstatuat lutem. Apo do po konstatuam? Po, me konstatu po. Lutem shumë. Po nëse vetë apelit nëse mund të konstatu. Për shkak se vetë deputetët e Kosovës nuk kanë arritur marrëveshje. Ta vëjë në ditës këtë çështje. Po, këtë çështje dhe ju mungoj numrat për ta ratifikuar këtë. Dhe ju mungoj demarkacion famshëm. Këtë marrëveshje. Dhe gjithashtu nuk është arsye mbajtja e katër aktivistëve në masat e sigurisë. Dhe gjithashtu nuk është arsye mbajtja e katër të tani të akuzuarve në masën e sigurisë. Sepse edhe po të doni ta bëni një gjë të tillë, sepse edhe po të dëni ta bëni një gjë të tillë. Me katër persona nuk ndalen demarkacioni. Me katër persona nuk ndalen demarkacioni. Kur kemi parasysh peticionin e 205.000 qytetarëve, të nënshkruar kundër këtij demarkacioni. Parasysh peticionin e 205.000. Dhe 205.000 qytetarëve, 205.000. Prandaj i nderuar qytetarë, jo vetëm këta 205.000 qytetarë, por edhe gjithë Kosova është kundër këtij demarkacioni. Ndaj jo vetëm këta, por edhe gjithë Kosova janë kundër. Dhe nëse gjykata dhe prokuroria pretendon se ekziston rreziku se nëse këta lirohen në liri, do të dështoj demarkacioni. Gjithë qytetarët e Kosovës. Demarkacioni tash. 25.000 qytetarë, por edhe gjithë qytetarët e Kosovës janë kundër këtij demarkacioni. Edhe se kjo është arsyeja pse aktivistët e Jovicës dhe vendosin mbarë në masat e sigurisë. Dhe nëse kjo është arsyeja që tani të akuzuarit mbahen në masën e sigurisë.
Kjo është shkelja më flagrante të drejtave të njeriut, të paraparave të gjitha konvencave të kontare. Kjo është shkelja më flagrante e të drejtave të njeriut, të paraparave në konvencat ndërkombëtare. Me të gjitha konvencat ndërkombëtare që rregullojnë të drejtat e njeriut të njeriut. Veç edhe një çështje deshta plus për të gjitha aktivistët, sidomos për Adea Batushën, nini tash të dëmtuar se e nejta dhe të një hapur të diplomuar, dhe asaj natyrisht se i duhet me dalë për material, për të mdhev material. Gjithashtu ju i përmëj se tani një mbrojtra ime, dhe nda një periud dhe shkurt për hore prej 3 javësh, rreth 3 javësh, pritet që të diplomaj. Mos, kjo mas e arestit, po i mengaj shumë në kryo të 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 Dhe masa e rrisë shtetjak është duke të nëmbuar shumë. E si do mas i beruar i gjyshtar duke e pas parasysht e në shkresat e janë dhe zlit e gjithë të gjitha i keni ato që kanë arritë së paku i deri tash keni arë. Duke pas gjithashtu për pas faktin se në shkresat e lëndës janë. Kjo është të gjitha provat. Kjo është një sanë. Provat. Po provat. Janë të gjitha provat që Sidomos ekspertizat, të vërtetoj pajisjen të njëjtë. Të gjitha ekspertizat që kanë ardhur në adresë të prokurorisë dhe të gjykatës janë që aktivistët katër këta të pandehur i bëjnë të papajshëm. Sepse të gjitha u duhet. Nuk është vërtetuar asgjë. I bëjnë të papajshëm. Lidhur me veprimet e tyre. Nëse niseni nga pesha veprës penale, si që kam marrë edhe në kërkesat e prokurorit, por edhe në aktvendimin e fundit të gjykatës, pesha veprës penale është vetëm një paragjykim. A, u dëshën të akustatash? Po, që është dëshën? Pesha veprës penale nuk në edhe si bazë, kom të që shumë të... Arsyeja për vazhdimin e masës së arrit të shtrijak bazuar edhe në peshën e veprës penales nuk qëndron, pasi që kjo është pas mendimit juaj? Pasi që si pas mendimit tonë, kjo është vetëm një lloj i paraqitimi për veprën penale konkrete. Shumë i nderuar i gjyqtarit dhe një fjalë për fund. Ju premtoj se nëse do të androni masën arrestit shtëpiak ndaj të pandehurës Adea Batusha dhe të tjerëve, ne si avokat të klasë dhe në emën të kolegëve të mi, ju premtojmë dhe që kanë shkohë në fund dëshojtë të shtëjtë. Edhe une si avokate dhe në emër të klasë në emër të gjithë mbrojtëve të jetë, ju premtojmë gjybatës. Dhe këtë në katishmëri 100% se të njëti do t'i përgjigjën sa gjykatës, sa që a i kërkot nga gjykata. Do t'i përgjigjën qdo pjesët e gjykatës. Për faktin se këta në gjimjetën jo fajtor, dhe jam të interesuar, jam të interesuar që sa më parë, dhe gjithësë jam të interesuar që sa më parë, kjo akt akuz të hudhet, jam të interesuar si e papasuar, të hudhet kjo akt akuz si e papasuar, si e papasuar, dhe jo e dhe që falim dhe në shumë ndër uarit që shkojnë. Prokuror, a këtë që kamë shumë? Prokurori i Prokurorit Speciale, lidhër me propozimet e mbrojtësve të akuzuarve për dërbrerin. A janë propozime apo fjallë apo fjallë për në mandare apo shka janë këtu, sepse këtu janë që firme e levëruat dhe probë. Jodëm për tjerë, avokate. Konsideraj se në rrasë farë këto elaborime që u banë nga mbrojtësit. Konsideraj se këto elaborime nga mbrojtësit janë të paqëndrushme në tërësi. Si të mos, kur bëhet fjallë për elaborimin dhe e provave cilat janë në kuadrë të aktakus. Si të mos, kur bëhet fjallë për elaborimin e provave mbi të cilat është bazuar tja aktakus. Edhe pse propozimin ishte për ndërprejrë e paraburgimit. është bazuar tja aktakus. Edhe pse? Edhe pse propozimin ishte për zavëndësimin e masës arrestit. Edhe pse propozimin ishte për zavëndësimin e masës së arrestit shtëpjak. Këtu dikush shkujtëzoj të drejten për fjallë përfëndimtare e dikush tjetër për prononcime të juqëshke. Dikush e shkujtëzoj fjallën për, dikush e shkujtëzoj rastin për fjallë përfëndimtare e dikush për prononcime politike. E dikush për prononcime politike.
mashtrim të opinionit të gjërë, pasi që kjo definuar... E që prokuroria beson që kjo është mashtrim i opinionit? Opinionit Kosovar, konkret, në rastin konkret, fjallë të prokuror e mbrojtësit të tonë gashit, i cili usër të tjera thot. Edhe mbrojtja, po edhe gjykata, po edhe prokurori është i bindur se është kjo politike. Edhe njerë po të, do të qitë që ta du me potencu se që të kjera... Si të mos e mbrojtit të akutore të kashër, a u fatit të tonë bashkë? Po, i cili sot? I cili dhe të djera dekaran se? Dekaran, të ojtë ashtë në që këtu shumë. Edhe mbrojtit? Edhe mbrojtit, edhe gjykata, po edhe prokurori është i bindur se kjo është politike. Por edhe prokurori është i bindur se kjo aftë akutë është politike. Politike. Edhe një herë po thamë, kam dekaru edhe ma herë. Edhe një prokurori është kështë... Asë 1% në kështë një herë që është në rëjtë. Asë 1% e përmbajtës akt akuzës nuk është politike. E përmbajtës akt akuzës nuk është politike. Asë kush nuk mundet një sen politike me mdeshtiruve, me vetruve. Asë kush nuk mundet të tëri prokurori që të vrakojë politikisht diqka. Në bazë provave që kanë qëndru në shkrejzat e lëndës, dhe ato që për në prokurorin e qeshtis konkretisht të mund akuz është e bazuar gjithësht në provat mbi të cilat i ka vështuar prokurori që janë të mjaftueshme dhe konkrete për ngritjen e akt akuzës. Edhe një herë po thon po të mësoj nuk është e drejtë që manipulohet edhe që edhe opinioni dhe të gjithë të cilët me qëndrime manipulohet edhe të gjithë. Kikush ne amën temë thotë se është politikë, unë e kinë se po konsiderisë është politike. Unë i kom thonë edhe thash të thonë. As pak, as një grupër, as një... Edhe njerë të kërëjse... 0% është politike. Ja, ta ku t'ju lutëm shumë, avokat, avokat të ngoshit. Unë dikujte, dikushe në zonë që ku qështë qef dhe unë nuk du mu marrë në to. Akta akuzë është zero politike, pa të rëgërë, saj përket masës. Saj përket masës, vetë fakti që ju e keni saktu e para 3-4 dite, vetë fakti që ankesa, kjo masës e rëgërë që s'kam nevoj të deklaruar. Para 3-4 dite, kërëtërëj se s'kam nevoj që të deklaruar fashë. Që drojnë gjithë arsujë. Kandej, kandej të kërërë, për jenin e juve avoketës i të mos. Qështja e masave së sigurisë, pas ngritjes e akt akuzës është çështje ekskluzive e pretorit të trupit gjykues. Ne jemi të detyruar që të marrim mendimet e të gjithëve dhe nuk dëshiroj dhe nuk do të lejoj as pa polemik me prokurorin lidhur me qendrimet e tij. Besoj që gjitha ato pretendime politike unë ju lejova jashtë çdo mosh ti prezantoni arsyet e juaja. Ju dëgjova me shumë volim dhe do t'ju dëgjoj deri në fund. Gjithmonë interes të drejtësisë dhe të respektimit të drejtave të akuzuarve dhe të gjithë njerëve që vini të gjykat dhe nuk ka vend më për polemik. Avokatë Angoshi, kërkojnë nga jushtë të ullenin, para se të deklaroni të duhet të angani lirë nga kryetarit të gjykus, dhe dhe ju uzoj që nuk e keni lejnë nga ana ime që të polemizeni. Po ju me polemizu? Tënja juaj është nësatu ashtu si që ka thënë prokurorit dhe me qinë se ju kam lejuaj. Atë citat kam pas dhe të një dhe ligjore dhe mëral që dëgjaj edhe mendimin e prokurorit. Sa e të ketë? Në dispozitivin akt akuzës. Avokatë Angoshi, të të rishet vrejtja për pendimin e punës gjykatës. Kjo është rishe, kjo është rishe me gojë. Mos më detyro me kontatu për çdo fakt. Lutem. Ali, a po më jep një fjalë që më? Jo, s'po dallo fjalën, se s'ta thon se s'ka nevojë. Nëse do, nëse do me kontatu që s'po dallo fjalën, ta konstatoj. Jo, jo, për dyshe, ndoshta gjithmonë jona son konkret na çes po ju shoh, se jeni disproporcion një 1 metër gjys 2. Edhe shpirtja po ju shoh. Edhe ju sa të ketë, sa të ketë propozimin të parëve. Për ndërpërën e masës së arrejtës shtetia. Merë këtë arbedin. Rekuzohet propozimi i mbrojzve të të akuzuarve për ndërpërën e masës së arrejtës shtetia. Pikrish për faktin se kryetari të ubi gjëbus para pak vite shka marrë abëndin për vazhdimin e kësaj mase. Dhe tani me edhe ankesat e mbrojtëve janë ushtruar kundër tia vendimi dhe presë që lidhe me ankesën
të vartë vendosë gjukata e apelit. Dhe është mirë shumë që ka ankesë. Një vështë nga ka prukë shumë ankesë mua dhe e të vartë. Zbretarit të përgjithuës kërkon nga mbretësit të preakuzuarve që brenda fatë e legjore i paraqesin kodeshtimet e tyre kërkesin për hudën e akatikës dhe kodeshtimin e proveve. Zbretarit të përgjithuës kërkon nga mbretësit të preakuzuarve që brenda fatë e legjore i paraqesin kodeshtimet e tyre kërkesin për Seansa e shqyrtimit të dytë caktohet datën 30 mars. Nora no. A vetëm rregull. Avokati mbrosh? Spalë të pranishme i punës po agrërë datë e mbajtjes, e njëta do të shërbeni vend të pjesë autoregut, a ju përëndeli shumë.